Shërben si njohje e punës madhe që ka bërë Shqipëria drejt së ardhmes saj europiane. Angazhimi ndaj reformave, dëshmuar nga qeveria shqiptare dhe populli i saj, është vërtet mbresëlënës. Raporti i zgjerimit nga Komisioni tregon se Shqipëria vazhdon të ecë përpara sa i takon themeloreve, sidomos për reformën në drejtësi dhe në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Hapi tjetër është përmbushja e piketave të ndërmjetme në kuadër të themeloreve. Ky hap do të përgatitë terrenin për të filluar e të mbyllur kapitujt negociues. E inkurajoj Shqipërinë që të ruajë këtë vrull reformash dhe të nxitë dialog gjithëpërfshirës politik. Zgjerimi është përparësi e presidencës daneze. Sot, ne po japim një tjetër rezultat. Në qoftë se Shqipëria vazhdon në këtë drejtim me të njëjtin fokus, ritëm dhe cilësi që kemi parë deri më tani, jam e sigurt që anëtarësimi do të arrihet në një të ardhme shumë të afërt. Shqipëria i përket familjes europiane. Dua t'ju falenderoj, Kryeministër Rama, për bashkëpunimin gjatë këtij 6 mujori. Është vërtet mbresëlënëse se sa shpejt po jepni rezultate. Gjithçka mund të them është vazhdoni kështu dhe do të jeni pjesë e Bashkimit Evropian më shpejt se sa vonë.